Të ndëruar shikues, mirëmbrëma. Një i vdekur dhe 763 raste të reja me COVID-19 janë shënuar në 24 orët e fundit në Kosovë. Kjo situat ka bërë që drejtori shërbimit spitalor klinik e universitar të Kosovës, Balbon Krasniqi, tim led në një takim drejtore të spitaleve rajonale. Pas këti takimi, situata u vlerësua e qëndrueshme, ndonëse u tha se shëndetësia në vend është mobilizuar për ta përballuar këtë situatë. Kosova tashmë ka hyrë në një fazë tjetër të pandemisë COVID-19. Për këtë shkak, drejtuesi i SSKUK-s Valbon Krasniqi ka ftuar në takim drejtorët e spitaleve rajonale. Pas takimit, Krasniqi tha se për çdo përkeqësim eventual të situatës janë të mobilizuar. Të rishikojmë hapësirat infrastrukturën që kemi në dispozicion, pajisjet mbrojtëse për personel shëndetësor, furnizimet me bona dhe material shpenzues. Situate qetë po paraqitet aktualisht në klinikën infektive ku trajtim po marrin 9 pacient, derisa numër më i madh po kërkojnë trajtim ambulantor. Infektologu Murat Mehmeti thot se Kosova tani po hyn në një fazë tjetër të pandemisë, por siç duket më të lehtë. Pa dyshim që këtu ka ndikuar vaksina, e cila ka bërë domethënë që njerëzit të zhvillojnë një imunitet dhe të zhvillojnë një format lehtë të smundjes. Duket që kemi të bëjmë domethënë me subtipe ose nën tipe të variantit Omicron i cili po qarkullon jo vetëm te ne, por edhe në vendet e tjera. Megjithatë, një problematikë e cila po e përcjell shëndetësinë dhe menaxhimin e situatave si kjo, është mungesa e mjekëve dhe infermierëve. Anesteziologët, infektologët, pulmologët, mjekët, specialistë emergjencës, pra kemi mungesa në nivel të QK-s, fatkeqësisht nuk kemi dhënat që ka mjek që kanë kryer specializimin në këto drejtime. Ndërkohë që mungesat më të mëdha i kemi në stafin infermieror dhe sa i përket stafit infermieror ne në diskutimet me Ministrinë e Shëndetësisë kemi paraqit këtë kërkesë. Me mungesë të stafit po përballet edhe spitali i Pejës. Madje ky spital ka veç 2 infektolog. Kemë raportin infektologjisë, momentalisht i kemi 2 infektolog, njëri del pas një muaji në pension, dhe nuk e di ç'u shkemi me nëse paraqitë nevojë ç'u shkemi funksionuar. Po pavarësisht që mund të marr internista me ky rolin tjetër dhe mjek tjerë, po staf profesional e kemi vetëm 2 për momentin, ndërkaq pas një muaji jesim me një infektolog. Sa i përket infrastrukturës, sipas Shalës, Spitali i Pejës ka kapacitete të mjaftueshme për trajtimin e personave edhe në rast të rritjes së numrit të personave që ka nevojë për spitalizim nga COVID-19.